fost. Shoku imi bankës, që e talë dhe gjithë shkolla puno kanë bankë. Po pushoj drejt, pushoj me se më do më gjojnë kolegë, pushoj, ullu aty, ullu aty. Po jo, e kuqo, jo. E, ty të rasin akoma kriç? Po jo, mo jo, po ullu, po thje, moj. Që shjoj drejt, apo tani që u rritët thonë gomarë? Lazina, na fliqe po them pusho, qep e gojen. Herë, mirë, mirë, mirë. Po, ta shi që punon këtu në bankë ti, kusht i runë delet? Moj, moj Lazina, pusho se më turprove po them, pusho me shumë në gjonjeri. Po sa të shkojnë që këmisha pastër e drejqë, po nuk njo afare, are, sepse unë fshat jam mësur që të shikojnë zdralë me bagla. Qep e dhe ullu po them, qep e pusho. Herë, qa ke? Qa ke? Qa ke që besh nevroz për të shkurën ton të lavdish me fshat? Ne duhet jemi krenarë që i kemi rrenjët e suksesit ton atje. Qa suksesi? Qa suksesi thoj time? Qa ke berti me jetën të ende moj? Më thuajnë që mua këtu? Unë punojnë edhe përbej me pasur. Oh, si përbej shë pasur të moj? Edhe 100 milion lek më duhet që ta rrinë 100 milion që në parë. Ue! Më lazine, më thuajnë që qa ke ardhur këtu të moj? O, po lere, kam një halë të mathë. Qalli ke, moj? Po vdes. Jes mur, moj? Jo. Po qa ke, moj? Po vdes të bëjnë zapushime në Spajnë. Po kjo se shalë, moj, kjo është qef, moj. Êshtë qef i mathë, moj, të vdes në Spajnë. E, qef për atë që ka lek, jo për atë që s'ka. Po mirë, moj, dreq, kur s'ke lek të vdes në Spajnë, shko në divjakt. Pse se të në divjakt? Shko aty, knaqo aty, në divjakt. Jo, se divjaka ishë për të varfrit. Po ti qa je, moj? Unë jam e pasur në shpirt. U pika që... U pika që së të bje ty edhe shpiti tenë, qa do nga unë ti, qa do nga unë tani, pëse ke ardhë të? Po, dua ca nga atoj që si hana s'kendë. Qa do, moj? Lek. Lek? Ke ardhë për të marrë kredi, moj? Jo, re, do i marrë me trastë të tunë. Jo, po me thesë. Lazine, di gjokë tu, se kredi i thonë, kur ti vjenë në bankë edhe unë t'ja blek borë që ty me interesë. Qysh? Po, moj? Se, re, shoqe për interesë, më pas ke mua t'jetë befësha gropën. Po, interesin do t'ja paguash bankës, moj, nuk do ma paguash mua. A... E, këte po të them, sa lek do njeti? Po, mbe një... 200 me 10.000 lekshe. Moj, Lazine, kërdu për t'ma lek t'u, moj, jo patate. Ere, mirë, se unë deri 100.000 lek dit numrojnë. Po, sa lek duhem për t'berë dy buj pushime Spajnë, pëshamë? Dashke dhe dy muaj pushime ti, moj. Normalër e meritojnë, njësë kam punur. Qa ke punuar? Po qa ke punuar ti, moj, ti s'ke kokën leku, se s'njon ty. S'kam lek, po kam kjef. Po minë me digjok tu, tashi, se kredia Lazine është një gjerë shumë serioze. Se ti poj more ato lekët, duhet t'ja lash bankës, duhet t'i lash, e mirvesh. Po i lanjë nëre me shkum, i benjë, tri t'i benjë. Po jo, t'i lasha shumë, moj. Po qyshe, re? Po duhet t'ja këthesh pra bankës, moj, me tu duhet t'ja këthesh pra bankës. Mirë, po nemi njerë, hajtë. Po sa do njëherë? Po, sa t'kesh dëshirë, s'prish punë. Moj, Lazine, po nuk do t'ja pulik, nuk do t'ja banka, sa do, po t'them? Po nemi një 5 milion. 5 milion? E. Po pse, moj, sa e paske rogën ti që dashke kredi 5 milion lek? Po e kam një 3.600.000. Uë, 3.600.000 në muaj, moj? Jo, re, në vit. Po si moj në vit? Po mi, më thuaj që këti mua këtu, je siguruar ti? Jo. Po që do t'ja vdetojnë bankës ne që je në punti? Po do betohem unë re për kokët babit. Lazine, gjok tu se t'ka me e timen t'i njoj që t'vogël, po më vjen kesh po ti nuk i plotëson as kushtet minimale për kredin për zoti. Që thuar, e? Nuk i plotëson vjen kesh. Po, po mirë, me që po të vjen kesh, hapi atë kasafortën e benzirë një 2-3 denjë me lek mi jep. Që thua, moj? E po e shikon që start ka kesh, se po të vjen dhe mi jep jetë pronari ti kesi këtuat. Mo Lazine, pusho po të them më në fliqë se më të prove dhe mua këtu të gjojnë të kredi nuk e me do të amanik të ashtë në divjak të duash. Jo, unë o marë kredi për pushime në Spajnë, ose benjë ate që sta merë mendja. Po që do besh me Lazine, që do besh? Do iki me pushime në divjakt. Po mirë me ikë në divjakt, ka lofë shmi në divjakt, risa dorë në divjakt i ka dhe unë divjakt me pushime, nuk t'ja prit e ikë të ashtë. Nuk e hengri personi.
qyre. O kico, nam kredin e rëtrin.